Spipa Plambre. Donna Prince, fallo. Guten Tag, ma se lei non mi ha mai detto. No, la so, Good, good, guys. Mamma lui, no? Alex, alla bravo. Mansur, thank you, bye bye. Hey, nothing, bye. Bye bye. Mamma, siamo un po'. Hey, puoi ir con me, flet? Cum mi-ai zis ce se pa luma, baby? Cum mi-ai zis că s-o răsman? E cum își bici că e răsman, e? Da? Nu albi mala? Una corsa di sto Amazona at para mena me mendu na ikush qe osht iPhone kurteci lvaste me Крутили бурня? Сдыхали бурня. Позвони, пофляй. Сосом пори. Vezi pe hei ce ți șar. O de bun! S-a șpeite ca prea nu e. Cu ei! Nu ta bună, că nu știu el. Îl știu lui el, mălțiure. Ce ai lui în te? Păi smâi, te e să te zăi aloivit. Ce-au bun? Për dy. Se në kështu hi me flejt? Kështu me hi me flejt? Me hi me flejt. Hi njëri në jargon, i zgot kom sot janë dhe jargoni, edhe ja fut gjum. Qa? E me pas jargonin ma t'gat se këm, qa bën ti? Po dhe janë dhe, i shtrin kom sot janë dhe jargoni. Po me pas jargonin ma t'gat se këm, malësore, qka bën ti? Edhe ma mirë, s'ne atë kërka. E me pos ma të shkurt, a i ngrej pa këmë për tjetë? Ma të shkurt? A i bën këmë dëqë kështë? Ka dalë që është në zonë dëqëka nejë? E, mi? Mi? What you? O, më falëse. Së të të? Pe nesët në kurs të anglishtës të në. Që t'ka po kri qënton, ka jetë Liburnje, mune Liburnje, shënton. A një desë për në gjonë pak, si nota me ditë. Në gjaj shumë jena, si nota me ditë. Qa u bën e cule? Se.
Se në la për një ki për t'jafu t'i gjonë, prit aty e për... Për një me? Ko i e kështë? Në stru për që i lelojve, në shpe. Në shpe në. A një. Që njerës për një follow dhe shkën e të libur në nëse dëni me nëjtë, alo? Se unë e ika. E gjumë të omel. Gjumë në omel, natën e mirë, krujt gjoti. Amin, edhe ty e... Bashk me njëve tonëve. Amen. Njëm. Hajde, amen. Te i kisë të noza. E mi të gëksime. Hajde, tung një se vishpiloj dhamë të për t'ja futi i gjonë. Ura 12. Ej, Nio, natën e mirë, gjumë tamen, ëndrat bukur. Ma bani follow me, my pjeshka. Big problem, ha. Jo, no big problem, big beautiful. Strang, ane ik nej. Lata, falimderi që më krejt në YouTube-a shumë. Me të gësimi. Ciao, mua, pëqikini. Ciao, Nio.